Ka një vendim tashmë të opozitës të qartë për mos pjesëmarrje në parlament, për shkak të zhvillimeve tërësisht do të thosha inkriminuese, jo kushtetuese, jo ligjore, të institucionit më të lartë përfaqësues që është Kuvendi i Shqipërisë. Dhe ne do të diskutojmë me të gjithë deputetët e opozitës ditën e hënë për qëndrimet edhe hapat e mëteshme. Edhe ndërkombëtarët janë në të njëjtën do të thosha linjë shqetësimi dhe qëndrimi me opozitën. As Edi Rama dhe as një individ tjetër nuk mund të qëndrojë mbi institucionet, mbi ligjin dhe mbi kushtetutën. Këtë kërkon opozita, që çdo gjë të futet në rrjetet normale. Institucioni Kuvendit t'i kthehet debatit politik, reformave dhe jo dhunës. Ne duam që të respektohet ligji dhe të respektohet kushtetuta në çdo institucion. Dhe nuk duam që të kemi një institucion të Kuvendit të Shqipërisë ku shtrohet dhunë me komand apo dhunë verbale apo të ketë debat që nuk vjen në interesat e Shqipërisë, të interesat tona kombëtare apo të qytetarëve shqiptarë.